Këtë regjim popullor mbështetet nga ID në shpedicion dhe logistik, Berisha Group, Qendra Estetike ACI, Doni Furniture, Restaurant Oda, Kostprod. Park Residence, jufton të shihni nga afër banesën tuaj, në Prishtinën e re, me ofertën më të mirë, nga Berisha Group. Oi, Joshi. Ce te mai poapă să ne cofie pe mașină tu? Ande bo. De aceasta le nu mă să ies ca pisă. Ani ce că am et poz boba. Hai de bre gruă unde o pușă pac. Ce ir va unire. Au lovă ti. Păi va lovă po lovă coza po. Edhe ti u mbyte me këtë rong, gjithë ditën pa më nod, edhe kur më u kryes për krya. E po që me bo njëri, asis po ka kush, po duhet që ty be me nxera hatuva që të gjë. Po valoj pe di se nuk kanë bon kogja ka la blake, sën për këshyrmi po, pa të zbon për i dare i kemi, po duhet më munu më qështu që ka të mujemi. Jo, pa të zbo heq, po me i këshyr kogja zarë, po hajtë se mirë, është mirë. O, mă, ka dal, ka dal. Inshallah, veç shnejta na e bëzuti se. Hajde, qike, bobës, hajde, ka dole. E, hajt, bosh, be qike, e me falem njerë. Bof, mire, non? E, zotit rujt. E, Allahit rujt ty, inshallah, lëmë bëmsh, gjithmonë. Nderet, e, non? Ani, bab, pini jo kafet se përshkoj në mrena. Ani, qike e me, shko. E, more njëri, u rret. Sa hura bëhat me ardhmën a i lip dikush. U, loj, po e gruve, po, ka vakti bo heret është halo. Ti po thu herë të njëri, po vjet po shkojnë, po shazëti. Vjen dikush e lype, duhet me këqyre, me rahatu dikun edhe këto. Po, më i grue, po, duhet me dhonë dikun e me rahatu. Po, shka bojmë na dy që jesim, veç na dy, si dy gërnoqa. Po, që kena me bo njëri? Qështu e ka shkru zëti? Për neve, po edhe këto pa e rahatu dikun nuk bën për shazot. Vjetë po shkojnë,
E pasha, zotin unë e po tutna se këto trejat nuk po prisin shumë. O, Allahi, sa të mreni da morë mua, kjo s'kudzon me menu me diska me bova ki. Qështu të adish, po qushko bënaj bukën se të odhë me shpukën për punu me diska. Ani, ani, unë e përshkaj. Në ullëm përshujmë pak e? Hajde se dhe pak nga kametë të njerit e kryme përshujmë bëllë. Si do kësha thome unë s'pak me përshujë e dita gata bëhe krymë kata katal? Ani, ani, që shtu shja bojmë. A ke moru i me vete, e? Po. A që në ka pak të abim se të punu njerë e dhe dhe që të vot. Lete. Rue, djeka përseva ka dyrë të basegjim. Edhe po shikën e basegjim, ju ka rritë qaj qik, ju ka bo e mien për mashallah, i ljumë me aj qemer. Po brena fo ka huj, e mire, jeshme, me tënat mirët ish. Bele valla, po, i ljumë me aj qeko na fok. Po të ndrejtë se, edhe, e mirë, edhe modhe, e shnush, e nërsh me besa. Me ditë me të përshëndethe, me ditë me të nërruhe me tënat. Po bre po, i lumë jaj se ka në fakë. Po, baci gjej me një gjasani, qysh po mesin vetë, veç qatë qikë. Qëre, nasë bëmë përzi putë zotit, po, tja kesh fakull beli zotit, jala qikë. E këshirë martuhe. Besa, nështë a kështë marrë një rëpë të hajrit e i kështë këshqy se ata dytë vetën e ishin kurzalisë. E dhona e zotit të ti njeri, te kishin pas djallë, po e kam veç qatë qikë. Po ajde qojmë e vazhdojmë edhe pak qka në kametë. Valoj be gru, s'pedi, a pe vazhdojmë e punu mu, a po qojmë e esë për shpije. Se diçka, hishtë është kam adonë sot e bele valhajmë ljo dhe kam njetë me shumë e pushuhe. Ani, qysh dushë të njeri, përshkojmë dhe se dhe vakti me busilën e mësë përna vjenë në i musafira. Vim nesër e vazhdojmë. Hajde përshkojmë. Rëni, mazën. Shërbë gruhe, bom i gati dosene se du me shku nesër për pazarën shiherë, në ashtaj shese me mon e i harqë për shpi. Po ty bë njeri që shia, janë bada vonë namin, veç po shkojnë përshë, s'po ka ku shianë. Bile dje Fatimes t'ja kupit t'ja dhash një kroshni, e t'i jepi. Ani pra, edhe ne i bilmet poshtë do djathë e t'lyne i qoj e shes edhe ata në ashta. Po ty beka tonat janë. Edhe t'lyne, edhe djathë, edhe tonat, po amon është me i quse? Po,
Po këshyri be mësë është dikush me kërë që shkon pe katunit e po shkoj me ta. Shkoj e vje në shta. I qoj ishe. O jo ishe, a duhet ne isa në i biti? Vëllaj, bab, do pej më vynë, se i komnis do me ndile a dojnë më me në gjysë. Ti jepe në ngjyra të mi zgjedhë cëllë dohet. Ani, bab, se i blej, po ami do në ngjyra që fare dojnë, se unë se di që fare, ja u kalzoj aty në atje që aso ti blej. Po, ani, bab, se ti doje ti jepe me vejte. Po, ba të zemë, që shi e mirë, a mund pëmohësh? Po, që bravë një vëlloj që shtu pështym dhe qysh si plak? Po, jo, ba të zemë, qëfar plak i furti dhe? Po, ka e kemë sykështu me këtë sene, ndurë? Po, vëlloj, a vëni jam njësë për sheher, me, në pazar me quë do bilmete, do vuë me shqit, po, më se petë ikon me kera, po, shkoj ka njëna këtu në katun. Vëlloj, ba të zemë, Jakupi të drumi, këtu pritë. E shko në ashtë azatit. E hajtë borë, bre, se shkuva vëllohi. Hajtë, do morë. Po na mora i bukurushe. U qyqe që am tute. Ka e njësë majmën? Alloj të posh pe atijet. E po ta qef me urt me nek pak me ty. Shka ka e njësë punve tua se për nasha na i kosh. Ska në mërqa më na po. Në sens jem të bo. Qyqe, sens jem të bo. Të edhen që në gjinja me nëzëspresin me folj. Ujti qik, s'kan qka me full njerëzit, kur gjë? Se une, për qëtu ju mnis, e qëtu përdu me nejt, me ty. Qo Valdet, qo shka punve tua? Po për derë edhe pak, s'tash dvejti di qka? Qa pëdën më mvejt? Po na familjarisht kur gjë nuk jena. E që ta ju mërtë ti. Po kom qef, mu njëftu me ty. Valdet, te edin që e boba nona vishmun kanë. E unë zbëj kur gjo pa izën e tynë. Po anë dhe, asë nuk përta me bo kur gjo pa izën e tynë. Po ti qaj mësët pra. Nuk më ja baba ka të shpajti. Ujti qik, veç ti apranën. Se unë ti ki krejt. Mika, me na mytë baba dëve. O veç ku a jetë më bo me ty. Se edhe që më rratë baba jetë gojle nuk e kam. Lejva dhe këtë punë, se halo herët është. Thank you.
Oj, oj, se. Qërë me bibi ma një prik t'i loj do kom kjutu se i kom i presun himrana. Ku është breja qik që ty tri herë për trasës për del ma pru do uj me lokom? O, pasha një zota e qik së heq këtu në shpejë njëri. Ty bëne ditë që ka u shku pej sa bajt lë më dollë. Qysh më rashtoj? Po shani zot nuk e di. E poshu vesh u madh dul shkoj. Unë e kujtofta që po shkon të këto qika të kushereve. Edhe se veta ka po shkon. Bile kesht e qika e kupit veta, jo ty betha sot su kon heq. Nuk e di ka është. Hije nga në drejqit ka e ka thuj qafë në shku. O pashani zot vesh më sa në shpi heq. Se i ka të zëjë në asojnë. Po i pashani Allah që shim idhnu unën ta. Me bo më mordë që ta është e qkyj kret, zdi ka shkaj. Subhanallah. Hade, Jakub, hade. E, pas këtë gjithë i bërë, mirë që tu. Hajde, mira që shënë. A mu herë dhe, Jakub? O, vallë, hënë herë dhe dikur. Po, qaj keni punëtja që shënë, apo lodhe, apo mërzitja? O, vallë, jo, Jakub, i me me që shtu. Vesh në dy, si dy burë që tu po mërzit me, po, qka me. Po nuk bom mërdi të pasazhim. Se qka është shkru me pej Zotit, nëjshë nuk bohat. E ka më bom mirë kismet. Po breku, po. Qa qike pa të me dha jo kupi dikon pa shaj, s'pe di qka u bom punë e saj. Po kupe dhe pasazhim, nështë a shnështë e mirë, kështë si djetë. E me dit që është në shapet spata me pon të deshtë, ku shedim që ka u bo me ta. U beli valha zemra po më kallët për ta. Ku me dit që ka i bo një vaki. Qështu është kur t'jesh pa kra, sina. Pasazhim, ndeshta me thonë diqka. Qika, shnosh e mirë është. Sot ke Abdullohi Labionit, edhe në boni ama në gjime artet e mjë ka dzuhi, se qika jote e ka marrë djallin Abdullohi për burë. Që djallin e vëtë allohet. Labionit. O, pasha zutin, pa i vro me dyrë teme, të dytë s'ka me lonë. Nuk bëm pasha gjema shtu. Nuk bëm më gutë, se kësë e punë i gjinë e qarja. E kësëmet ka mu bëm mirë. S'ka që ka bëmët mirë, o Jakub. Ne pas ka marë ftyrën. Qure, analeneve këtë punduri. Shështë që shika mirë është, shnësh është, e ka morë kërë ka doshtë vetë. Avdullohin e nje. Lenën më neve këtë punduri, e këtë punduri me në veshë nuk bo më gutë. Se keqja vjenë shumë shpejt, sa hora. Ka se pretë heqë. Por na du mu bo për mirë, me nuk për mirë, me bo, me kry këtë punë për mirë. Jakub këtu mirë s'ka mo, e di vetë që ka bojë. Por këtë punë më së moshtë të mahe që. Pasazhim, unë e po i ki, po e se po shkoj
Ja, pe po thom dhe herë, mos u gotë një herë. Se kam u bo mirë. E izëm. Aja, ku po da marë të koftë. Aja, për miru po shumë. Oh, që në paska baba. Aj, paska qik ta që në zëmë. Vahe të Abdullah. Hajde mirë se të ka pruzit. Aje buraj forta si je. Aje shmarë si je ku je. Allah razullah, që shje si je. A ke mujta e lodha? Jo, bu kadar kadar. Hajde po Imrana. Ja, ja, e pjatë që aty se mirë. Hajde mërë Imrana. Po ka koha mirë, e mirë je, unë gju. Unë gju se që to... Po tha qepë Abdullah me Imrana, kesh për të doktu. Po basha zotën e di, zotin të marof qefin, po të ko mirë këtu. Të kosh mirë, edhe ko ke dalë në rezë, ko ke dalë për mëra. Bo shaj, Bradullah, që i edhe se kesh mërzit që të vetën e ty ben për këmë dhe këmë në rrundit lafë. Allahi, ti mirë e ki, po unë sot jem dalë me punë pak. A për vezë një donë? Jo, ja. Kumë pi shumë, bashkë një mu. Hajde, hajde ku, Abdullah, se vallohën që i hret njëve ta që nuk të kje bashmije, po qëfar punë dhe, që ka kriz, Abdullah? Nuk jam mirë, Milazim, pas ke vrejt edhe ti edhe erdha me qu dhejt e Gjemajli për i far punë. Po, që ka kriz të Gjemajli, që ka bu, Abdullah? Milazim, djali jame ka ikë shikën e Gjemajli. E ka pru të shpia. E thash me shku dhejt e Gjemajli, a mës për mujnë apajton dhe qysh. E bra, Abdullah, bre, bëllë keq ku ka po. Pse, bra, Abdullah, mës më vorë me vakte në më qumë, se të me lypë si njëri, e me zone me morë qysh duhet, po, me i këqikën e gjemës, dri djelë veç atë qike ka pasë. E djollë skopë, bedi, valha, kozje fortë më ke mushtru, Bravdullah. Lezim. Po, adim, Bravdullah, ti më ka zumu e, a i ka ikë me qef, a me hotër orë qika. Une e qërtova djollën thamë, pukur fortë. Edhe i thash, pse mi ikë, pa leje në prindë. E ngushtova bukur fort. Po e veta edhe qike. I thash, uj qika jame. A mos t'ka mashtru kjo delëngji. E ta ka bo far kurthe, kalzoj bac. Ajo më tha, jo tha, me marveshje e kem këtë punë, edhe e dom njoni tjetër. E une, me lazim, në këtë onë di që të je burë autoritativ, burë që të nëroj kretë ka tumi, dhe për shta erdha, thashtë të boj dertë me ty pak, edhe që pëmë thumë me bo. Hajde kuft, Abdullah, qka kuft, që to deshta me dit, e kismet pe zuti, ndu me mor nja dy burra këtu e me ja gjithë nga i sebeptin aty, e me shku e, në mushë me ja rilë krytë diqyrë këse pune, po bedri valha, qyshe një hunë e gjimë në bajak i pune aronë ke pëndukët. Po, kismet me shku pa. Me lazim të me të bërgjë edhe di shka me të kalzu, që unë e kom lejmru gjemen që e ka qiken të unë.
edhe sa i përket meje, ja kom qu erëzin vend me tana pika. Tash metet të ju. Ju, qysh të vendosni? Unë i rrim, masë saj punë. Unë i gjemen e në gjopa. Po nuk e në gjopa shumë, po nuk kom ka bahat këtë punë. Qka dash me bo, e kom bo. E kom lajmru që e ka qiken të une. Jo marë të ti, me të qu, e me a qu e erëzin vend, e inshallah e bo zoti ajë. Do më thonë, gjema e paska me dje këtë punë. Po, po. Abdullah ti du të me nëjtë nërfaj dhe në fond gjemës. Se bajegi e ronë kjo punë për to edhe për kretë. Po, sidomos për gjemën, bajegi e ronë kjo punë. E kësë me tunë me shku po. E qka mujna me bo, nuk e di vel, Abdullah. Ti bëfsh hajrë, zotit rujt, po të mundojmë ka pak qështu, po ty të kem këtu të parin, je autoritativ, mos me ilon këto punë, zhag, je mardë, men herë të ti. Unë e po qona, e ti bëfsh hajrë, zotit rujt. Hajtë pas për zotit, bre Abdullah, se vallohi, edhe ti si pas kërenet me najtesh. Ja, vallohi. A u gëzuva kur të poshë? Bëfsh hajrë. Hajde, shnetet mira, Zotit bashkë bereqet. E shola e mroma me hajë, bradullah. Amin, jara. Bo një furt, edhe ti? Po, marë, po, i shola bëhet mire, me mroma me hajë. Selam aty në moshkët. Aleshim, selam. Aja mnija dhe kushërejgje i mës, mës hëllë vete. Po në ngonë gjema, po vallohi që është një ho në zarek. Mirë se gjithë burë. O, mirë se gjithë. Mirë se gjithë, mirë se gjithë. Mirë se gjithë. Pështirë ka i duhon që tu? Po nera të rritë o gjemal. Me nërë kofsh. Për marë një hazër të koqilu. A për pështirë në jo, djelë? Ja, nera të rritë. Nera të rritë nera. Se kina prish punë në dohëna. A, në bre, hajtë bom shi që ma kushty të kajtë qikore. O gjemë. Formë në gjemë. A mërzit e brezgjem për që ati dhëmim që ta kënë zirë qika? Valohi i botë bërë minazim, po i mjeri ligu që s'ka që ka banë. Jo, jo, basa gjim, nuk bo me thonë ashtu, nuk bo me mërzit. Shëshër pe zotit ata tri jone e kam begenis njone tjetër në... Do të me këshy këtë punë, me ndrejsh, me maru këtë punë. Valoj, asë mosu më ka ordë mirë, po kur ta këqësh onën tjetër, ma mirë që ka gjithë vetë. Si për mirë, si për keqë, e posë vetën qafë. Qërë gjimë, mirë dhe hanë ta burra. Se valohi, nuk mund me thonë nesra, o mund qafë boba e nomna, e vetën e posë qafë. Tek e fundet dhe gjemal, një burri takon. E ka qitë vetë, e ka morë vetë hojën e apot, po ti du më bo burri furt, e me jalidh kryti që rësaj pune. A deni qka o burra? Për këtë punë, mëse më shtoni, ju bom shihaj që një orë më po. Po, une... Së një bojë halal, asë qikës teme, asë familjes të avdullohit. Mustuja është të gjemal.
Ti e vlad e kije, nuk i e koqan. Vec qatë qik e kije. Po, ti du më bo bur e fort, e më pajtu e me jadil kry kse pune. Pasha zotin, o mi lazime ju bura, vish po më dhimet një grua plak që jetë vetën, kur që të më qojnë mund bërë këse, pa dalë me vratë të dytë me dorë të eme, kur se kësha lanë. Mostoj ashtë do këshëre, se dhe mu bëllë i nati për më vjenë, po për më dhimë është e sania, a e shëjton qike që na i nëzire gjithë këtë edhe nëmë, po nuk bohë ndryshe, po duhet mingu me që dashamir e shuk e mu pajtuve. Jo, pasajim, qësh me bo ato onë? Qësh me dojnë me vrojnë lodin për një gabim që ka bo? Do me gjithë një gjithë tjetër, me dojnë me pajtu me to. O Gjemal, moj e vjetur në bënë buri fërt, se tënë këta bura në orë e me tutë për të mirë të mëne. E bënë buri fërt e lida kry kësaj pune, se ke avdolohi sa të mëne. Edha ishë bo dhe e për gjimë. Edhe bje boni që une hile hedan këtë punë nuk më posë. Na i kanë bo që i ka djoli, el hëshme dhe lahë ty ben nuk kom faj për këtë punë. Nga pasajim, që a ditë që erë atë ti, mu ka pasu dula që të kalzova, morë me të kalzua me të apruha berën që i ka jo të shku të dula, për djoll dulës. Po ta thëmë drejten, një temë nuk më po njëri ma të mërzit shumë, e ma që ishë mërzit edhe ajë pse i ka bova ki ke farpuni, se asaj nuk ishë kom pajtem për me bo këtë farpuni. E ti din që shë jasjel këtë farë më abeti. Rizjen, ja u kam për këtë punë, mosu më shtoni manel. Selam bëni atë jaronit, une këto së një fali kur, nështë ta kur që s'kom që ka i baj, po marim me mu e s'ko. Po më së këtë gjim, me në mirë këtë punë, edhe na pedina që ty be në kilet, e bënë e bërgjim ato që do të më bo, e ma mirë më pajtu bërgjim. Amoni ju kuftë, e lom këtë mua betë. Për satë jëmë gjallone, kome e qikës teme, s'kuzo me shkel në shpiteme. As kome e jemi në shpitsoj. Që kjo është fjole e fundit e jemi. I bre zimbre, po mush në e ke pru. Ti neve me ne bo halal këtë monim që ta dhanë. E shola e mroma me hajri vjekësoj pune, po një për të thëmë që ku të kërë nështë të bura këtu. Herë do ku, qore pa në resh nuk ije. Edhe mësë në resh me dhomër e me qikë, me një pa tu, qore pa në resh nuk ije. E izën se u qunë. Iza pesotit. Oj, nona, më në qëve a ke po shuheqa? Po, prabir, po. Po dhe gjumin va lahen me nëzip e bëj. Në ka të të ti darja, o bir. Nuk po kam më kam jamajt. Shnash, bre, non. Se nash të dalë punoj dikone e marë naj pare, po du më dvejt diqka, non. Ku i kam më në dojt që kur si ke përmen? E mërë birë, s'ki doj. Pse aj nonë qysh ashtu për pekajtja orti këto? Mërë birë, unë jam për një katunit lartë. Kër jam kone re, i ka dhe mura babën të në rametlinë.
Edhe prej atë hershet nuk kam pajtu ata me neve. Asim kanë unë, asim kanë baba e nana, s'kun pas as motër, as vla, ma s'di kur gjë për ta. A janë gjalla, a janë deka. A heq kur kanë se ke pas, veç baba e nana, na? Veç ata dy kun pas. E tash, t'kam veç ty. Jem met veç na dy. Nam, du me dal me gjëzdis diqka, mës për muj me gjetë naj pun dikon, me rujt naj gjoa, me përnu dikon diqka, se apë e që sen s'kem para shpirtit, nam. A një bira ne, qu, zotit një moft, shala gjen diqka. A një nam se po qu nga për dal. Hajt, biru da marrë. Po të kullosin o miq? O, po hanë ka pak me djali mirë. O, mashallah, që falëp mirë, i paske mojt mirë. Po që ka me bo për djali, për i dare i kam për duhet me i mojt se që ka me bo, me që tu po jesëm gjallë. Ani mirë bëll, i shollave që afshe hojnë. Po hajte unë që me djali që tu bojmë nej lafë, se jo me të vetën që ditën me kam, s'po kam ka e bojmë nej lafë. Valohi po unë nga bremi se ju mluhe dhe dhone se këtë gjë largë ju mojë. Po më do kësh jaban gjisë të këmë po kur kësa jone? Valohi më remi që këtë gjë largë jam për këtyvit, për një ka të unë të largë. Po ka hjenis kështu a ka po shkona? Vë migjë. Më të kalëcu drejtë që më dollë me gjëzdis diqka, me lypë nga i punë, se pejzore të kam. Po që farë halë e kipër, bacë? Jam jetemë, bacë. Baba më ka dekë, veç me një non plakë jam të shpia, besa jemi ngështë edhe për i dare, e thash më spegjoj nga i punë nga i konë, me punu me pare, me rujt nga i gjo, a nga i punë tjetër, a diqka. Po mirë be djali mirë, edhe unë kam nevoj për punëtor, apo vjen të unë me miru që të ljape edhe ne i punë ka shpia që aty nga kishin një musë, edhe unë veç një gru e plakë kam shpi, kërkon se kam. Po qështë po vjo miqë, me njëherë veç apo më mërë punë. Hajde pra djali mirë, shkojmë të shpia, pushojmë pake, bojmë lafë edhe qështë poja bojmë për pazarë. Hajde hajli këft, inshallah hajr për dy port.
Shire. Oj, plok, hajde bre që të njere. Që shi e lukës? Që lukë, që shi në jo, a jeni mirë? O, na me lukë, na me. Jo, a jeni mirë? Mirë jemi. Grue, me që djali u murën vesh me ardhë, me nëjru gjonë edhe me nëjmu nëj punë që tu ka shpia se edhe kjo është në zërë për punë thashtë vjetë në një manë qëtu. E shqyqyrbe njëri që ko ke morë veshme ta. Se pasha zotin i luke, ko që do gjohë kalablaki kina. E na dy jena plakë, jena lodhë, e nuk po mujna. Nashta edhe kjo është miftjash për nej dinarë. Edhe vejtë si një manë, edhe njëve në pështëm, Pasha Luke. E, më Luke. Për edhe unë jam i vetëm. Vesh një non plokë e kam të shpia. Boba më ka dekë, asë kam vlazni, asë motra. Me i dore i në keqë, e më dollë me ly pune, shqyqër që u mërë në punë, e në ashtë ashtë hajrë për dy partë. I shola, i Luke, është hajrë. Edhe për ty, edhe për njëve. E pra, grue, që përna i do bëhë qëto, se kë ka e skoqa largë edhe vakt e drejkës, e me ligjon e për ilëshoj mas dite, për shkoj edhe unë me to me a kalzu venet, ku duhet me i kudhot, se nashta se din, e to në kyshkon vetë. Po bukën gjithë shysh, se gati a buka. Po... Unë e kësha thonë bë njëri, kënë të ha buk, e në të shkonë sonë të te nëna e vetë, e pas ka veqat nëmë. E ajo bëhat marak për ki djollë, ku u metë, sonë të luke shkotit e nëna, kalëzoj që ke gjithë punë këtu, e nëstra vjenë, pi nëstrit, janë isme punu të nëna. Unë e po qohna për bëj bukë. Ane po, qashtu djollë mirë të shko, e nesën sabah vjen e vazhdojmë të një punë. A një vëllë miqë se që ashtu shkej kalzoj nonës që këmë gjithë punë edhe vjen e nesën sabah heret. A një, e shalla për hajrë. Vaj paqë. Ka orë djali e ma? Po, në unë e vla. Qa u bo? A zgjete pun që o këtive ka qere tha? Jo, bre, në unë gjeta pun. Po, edhe më të kalzuhe që im godit të një plakë e një plakë miru i gjonë. Edhe më një mund të pun ka shpija që kanë, se ishin veç ata dy. Aj, likov të birë. Shole e shëhojrin. Edhe më të kalzuhe se nejstrë herët ko më bo gati e më që me shku. Një ti birë pusha, se tisha ti bënë nona goti edhe të thras herët. Po, a kishë buma si ka kanë, veç ata dy pleqë vetën, me halë me poku pëpunën. Po, ani non, bënë shkuj në bashkë. Ani birë, që prapë, shko flej, pusha, nesa nona të tirë herët.
kjo shpia është ku po me punu, ata pjesë. Hajde shkuj në ajinë anë. Jo, birë. Shkohen të njëherë, edhe ka dhe që i me mu. A më nevë dhe djallëm? Jela, këdole. Qështje? A je mirë? Po, po mirë. A mujte? Po, jela, këdole. Edhe nona orë me mu, dhe po venin ku kom e punu. Po, qështje gëllon nona njështë? Thyrë e birë, ne dhvjem rena. Non, hajde! Oj, shja qika! Thank you.